Përshëndetje nxënës. Ne në orën e kaluar mësuam për biodiversitetin e Kosovës, kurse sot do të bëjmë një përsëritje në lidhje me këtë njësi mësimore. Pasi e cekëm që do të bëjmë një përsëritje, përsëritja do të bëhet përmes disa pyetjeve. Unë do të parashtroj disa pyetje, kurse ju do të mendoni për sa kohë. Pyetja e parë është: cilat janë zonat më të pasura me biodiversitet në Kosovë? Atëherë, në aspektin e begatishmërisë floristike dhe faunistike dallohen bjeshkët e nemuna, malet e sharit, koretnikut, pashtrikut, si dhe gërmia. Përsa këto, sa lloje të bimëve me lule janë të inventarizuara deri më tani? Rreth 1800 bimë me lule, mirë po, supozohet se numri i tyre mund të jetë rreth 2500 lloje. Si quhen organizmat bimor dhe shtazor të cilët jetojnë vetëm në një vend apo territor të kufizuar? Pra quhen organizma endemik. Trego sa lloje e nën lloje bimore endemike e endemorelikte të Ballkanit janë të lokalizuara në Kosovë. Në Kosovë gjenden rreth 200 lloje dhe nën lloje bimore endemike dhe endemorelikte të Ballkanit. Numëro disa nga llojet endemike bimore në Kosovë. Ndërto, si endemike janë zambaku shqiptar, ylli shqiptar, zorrëza e Dorflerit, Dioskorea e Ballkanit, krokusi i sharit, bërmyllera e Djeckit, e të tjerë. Pse është kaq e rëndësishme mbrojtja e rrëçëbullit? Për shkak se rrëçëbulli ballkanik është lloj endemik që rritet vetëm në Ballkan, si në Shqipëri, Maqedoni, Kosovë dhe Maltezi. Sqaro se çfarë nënkuptohet kur themi për një lloj që është stenoendemik. Stenoendemik nënkuptohet që gjendet vetëm në një vend të caktuar dhe askund tjetër në botë, pra është lloj endemik lokal. Numëro disa nga llojet stenoendemike bimore në Kosovë. Ndërto janë barpezmi i mbretit Aleksandër, e cila ndodhet në malet e sharit, kokoqeli i Albertit, dredhja e Kosovës, e të tjerë. Për cilin grup të pakurizorve është hulumtuar më shumë? Pakurizorët kemi cekur që janë të hulumtuar pak, dhe nga kjo grup ekzistojnë të dhëna për afro 200 lloje të fluturave. Numëro disa nga kurizorët të cilët jetojnë në ekosistemet malore të Kosovës. Ndërto janë ariu i morëm, rrëçëbulli ballkanik, kaprolli, dhia e egër, pastaj shumë lloje të shpendëve grabiçar dhe këngëtar mjaft të rëndësishëm për ornitofaunën e Kosovës, Ballkanit dhe Evropës, shqiponja e maleve, fajkoj thojnë barë, pëllegra e të tjera. Pyetja e radhës: cilat janë disa nga llojet bimore që konsiderohen të rralla dhe të rrezikuara në Kosovë? Ndërto janë panja malore, tulipani i sharrit, zambaku shqiptar, boshtra, karanfili i sharrit, bathra, bozhuri dekorativ, sanza e verdh, e të tjera. Pyetja e radhës: cilat janë disa nga llojet shtazore që konsiderohen të rralla dhe të rrezikuara në Kosovë? Atëherë janë rrëçëbulli, kaprolli, shqiponja e maleve, gjeli e egër, e të tjerë. Gjithashtu kemi përmendur se janë në rrezik edhe disa lloje peshqish, amfibesh, reptelesh. Në vazhdim, do t'i lexojmë këto fjali dhe do të vërtetojmë se a janë pohimet e vërteta. Atëherë, Kosova ka një sipërfaqe të vogël dhe zë rreth 1.6% të gatishullit ballkanik, por është një nga vendet më të pasura me lloje në Ballkan dhe Evropë. A është ky pohim i sakt? Po apo jo? Atëherë ky pohim është i sakt. Po. Biodiversiteti i pasur i Kosovës është rezultat
i faktorëve të lloj-llojshëm ekologjik. Po apo jo? Atëherë përgjigja është sakt, po. Deri më tani janë të njohura rreth 210 lloje të egra të kurrizorëve. A është ky pohem i sakt, po apo jo? Vërtetojmë, atëherë është e sakt. Në vendin tonë nuk ka lloje steno-endemike. Jo, pasi që në vendin tonë ka shumë lloje steno-endemike. Në Kosovë nuk gjenden në mbrojtje ligjore llojet bimore dhe shtazore. Pra edhe ky pohem është i pasakt. Pra ne sot bëm një përsëritje për biodiversitetin e Kosovës. Uroj që keni kuptuar njësinë, shihemi në orën e ardhshme.